Gjukata kushtetuese ka publikuar vendimin e arsuetuar për të mos shkarkuar presidentin e Republikës Ilir Meta. Në arsuetimin e gjukatas të kësot se nuk ka patur shkelje të rëndat të kushtetutës për të cilat kreju i shtetit mund të largoj nga detyra. Si pas vendimit të kushtetuese, shqedësimet e ngritura nga presidenti para dhe gjatë fushatës e 25 prillit dhe gjua e përdorën dhe përvajsuesve në dërkomtar nuk përbën shkelje të ligjit themeltar të shtetit. Gjukata bazuar në analizën e kritereve të shkeljes të rëndë nuk identifikon do një norm ku shetuese të cënuar pasi kuvendi nuk ka arritur të provoj ardhjen e pasojave në drejtim të cënimi të rendit dhe siguriz publike, presidenti nuk ka ushtruar dhe përmëtari i marse, nuk ka maros dhe ushtruar kompetensat të institucioneve të tira dhe nuk është provuar ndo një qëlimit i për ndërhyrje në rendin dhe sigurin publike. Si pas ku vendit, presidenti Meta kishte për cilë mesaje për qarse dhe kishte marrë anën e opozitës gjatë fushatës elektorale për zjedhjet e 25 prilët të vitit të shkuar. Po ashtu ku vendit pretendon dhe se presidenti kishte shkelur betimin si kretar i shtetit, por si pas gjukatës as këtu nuk ka shkelit të rëndë. Fakte që lidhen me të drejtat në procesin zgjëdhor nuk përbënjë shkeljet të rënda të kushetutës. Fakte që lidhen me mardhënjet me partnerët strategjik nuk përbënjë shkeljet të kushetutës dhe fakte të paracitura si shkeljet të rëndit dhe sigurisë publike nuk përbëjnë shkelje të kushtetutës. Gjithashtu si pas gjukatas, faktet e paracitura si shkelje e nenit 94 të kushtetutës nuk përbëjnë shkelje të saj. Gjukata pranon se në parim u nga presidenti një roli aktiv në jetën politike dhe shoqërore të vendit nuk mund të konsiderohet sielje në kundështime kushtetutën. Mënyra u shtrimi të funksionit varet edhe nga personaliteti, individualiteti presidentit, mënyra si a i e koncepton, interpreton dhe zgjedh të ushtroja të, pra duke zgjedhur të ketë një qasje të përmbajtur ose aktive, gjithnjë brenda kuadrit të kompetensave të ti kushtetuese. Për këto arsye që kushtetuese bërit e ditur se vendosi shfuqizimin e vendimit nr. 55-2021, Datë nëndë qëshorë 2021 të kuvendit të Shqipëris për shkarkimin e presidentit të Republikës të Shqipëris për shkelit të rëndat të kushtetutës.